Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka ardhur një reagim edhe nga delegacioni i Bashkimit Evropian që i referohet sërish një deklaratë të zotit Gazmend Bardhi kur thotë se është konsultuar me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara për çështjen e avokatit të popullit. Në reagimin e delegacionit të Bashkimit Evropian theksohet se delegacioni beson në rëndësinë vendimtare të opozitës për funksionimin e institucioneve demokratike. Megjithatë, delegacioni i Bashkimit Evropian nuk komenton dhe nuk ndërhyn në punët e brendshme të partive politike. Në rastin konkret, delegacioni i Bashkimit Evropian nuk ka diskutuar me antarët e opozitës për çështjen e papërfunduar të zgjedhjes së avokatit të popullit dhe parlamentit. Delegacioni i Bashkimit Evropian mbështet plotësisht çdo përpjekje të ndërmarrë për zgjedhjen e avokatit të popullit, një tjetër hap i rëndësishëm për Shqipërinë në procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Është ky reagimi i ardhur nga ana e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë që pason atë të ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës.